para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Eksperti sigurist Bedri Elezi vlerëson se nëse Faton Hajrizi varroset me nderime, atëherë kjo do të përdoret nga Serbia për të dëmtuar imazhin e Kosovës. Sigurisht që nëse Fatoni do ta varrosë me nderime, atëherë kujtoi që kjo do të jetë një kampion që do të shërbejë Serbisë. Ndërsa pjesa tjetër private, qoftë pjesëmarrë, kush e di se sa njerëz do të ishte në kuadër të mbledhjes që qytetarët e Republikës së Kosovës kanë te Serbisë dhe shohin se një shqiptar ka arritur të vrasë një serb, u shpreh ai. Në një emision ai tha se prej kohësh është tentuar që Hajrizi të paraqitet si profil me kapacitete kombëtare, që pas vrasjes së tij njerëzit gabimisht kanë tentuar ta paraqesin si hero. Minimalisht para ndërkombëtarëve të shërojmë me elaborim të veçantë të gjithë situatën dhe serbisti pamundsoi pretendimet e saj. Mos harrojmë që paraprakisht kishte filluar një lloj personalizimi i Faton Hajrizit. Kishte disa video më njëherë pas largimit nga burgu, kishte një lloj paraprgatitje për një profil të caktuar me kapacitete kombëtare. Keni parë dhe disa veprime të gabuara të njerëzve që po mundohen që të heroizojnë Fatonin. Veprimet e tilla mund të përdoren nga Serbia, shtore eksperti i sigurisë. Trupi i Hajrizit arriti nga Serbia në Kosovë mbrëmë një orë pas mesnatë, ndërsa familjarët e të ndjerit e kanë konfirmuar se ai është trupi i Fatonit.